Anália, lasse-me do que se tudo me com. Se o comandante erram te parceiro lá, é su, ni thui per 10, sinus, cosinus, tangens, thui per 6. Po, coca, cunho que dor. Que o dor da chomas. Po, dor, po, se aqui escrevo, dor da chomas, po, chato iem. Chata, far, po, cannabis, cannabis, po, nha, e chine pés da tvia, lá me do que. Çfarë karabishti bre? Haje, tu nga tjeta të lajmërosh, shë komandant. Ish? Çfarë karabishti? Çfarë karabishti, hajvan. Kanabis! Kanabis, lule, kje trullav. Kjore, kjo, shka është. E mi e tash, ti pon vetë për kanabis. Shka është që ta, Hasan? Bogla. Për shka dhynë bogla, Hasan? Me qitë në ora me bon bereqetin. E, po edhe kjo, një farë loj bereqeti, po, ja për neve. Për që ta farë që i bojnë kontrabonde këti. Kjo përzijet e zijet e përzijet e nekëti edhe ta në shite kjo katastrof. Me fjallë tjera pi kanabisit bohën droga që për na helmujnë, bre hajvan. E kuna që kjo me, që kjo parcele, kuna? Që kjo Avdullohit. Avdullohit? Po. Qëre, kishe anë këtu, kishe kalamaqës anë, e atje, qëre tinza ka mirë kanabisit. Ku punë anë? Jashtë dikun rrinë. Jashtë rrinë, qëre qëshë balidhën zanët. Fiz. A e ditë të shkonshtë, qëre të falë ule më si kipo në herën e, he? Valla që shpeni du me më pëmdo këtë pasha kshatë. Po? Për në konë dva gëllë, nona në qitë ke ofër gujës, edhe në trullavë ke rëfsh e barabartë ka një ofë ditë në flajtë rëshëm. As në e pke ujë, as bukë, as kur gjozë, di që ka bëjsh me veqysh pëmdo këtë. A bori u lonë ke me hongër, a? Shera të retme! Jo me hongër borin! Po na trullav ke me ta! Pasha zote, viz mire kjeti, jena kontë shtije që ta, po më kujtuhet nëna, nina, nëna, nina, nëna, të kishin qef me fuhet, na gëz, kaj, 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 vesh po më dukëm në qësi vi, vrë, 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 kluk, kërë, ka jo, as buka, as ujat, kur gjo. Mirë, atëherë, gati, tu! Për të pak, i lojna punës edhe kapne me as gjasu, me nuk edhe me të buqëtu. Në veprim, hajde! Hajde! Hasan, nuk e mirë. Ashtu. Kjare ti ku e ka, ku bashkë kishe në mezë, bre. Athi i Avdullah është. Knej kalamë, a që e grunë, e kënë kanabis. Po jo, shëk shef Avdullahi, po qoma e ka mjellë. Se neve grotë nga kanë dhonë këta farbari ku nga kanë trullu, jo burrat. Po, a? Po shazëtën qoma. Nese, qamo ma bash me Avdullahin. Ajte se tybën të kanë mirë mo. Qita koka, qita mduket koka hazër. Koka pje qita. Shka zëtën. Uët t'i shka bre, uët t'i shka si Hasan bre, mos i e trullav t'i shka ti? Jo bre, t'i shka një fa lezeti bre, po m'vjen edhe vesht bre, m'kan kush t'i shka. Lezet për t'vjen? Po. Nalu? Koku zharav. Fiz, a mos për t'jet në zet bre në kone. Nal, shushet, nal. Po pasha zotin, ate nukni, nukni. Nukni se t'i shka. Po pasha, këtë bukar fukte dhe gujt. Di qa dresh ju bon kështu. O, pasha zëtën, për trullavka. O, pasha zëtën, Hasan. Interesant, gjithu mërzisha. E këm pasë në kredit malë. Po, Allah nuk po më hapër këtit. Qur shanë, po. O, Allah, nuk e disha këka. O, që shumët me ka disha. O, Allah. E, Hasan, ti hongë shatë pjezët. O, fjetë një e se më allohi! O, fjetë të më fashikini! O, fasha zërën! O, ku, ku! A, në në shabokshë! Ku, ku, Hasan! Dimnin për ta bëj ka dherë,
verën, dimën. Se rusheni më bre budal, bre. O, valloh, o qëra ko ka pjek? Graj, shëk shef, se sa nuk të bën ty, bre. Rusheni mo? Ty rusheni? Rusheni më bre. Ku që ta që ka kaka? O, pasha zëtën, o, pat knaska, në luta firi, komandantin, Allah, o, komandant, urle, karabistin e këna gjasu, krejt e këna hjekën, o, pata knaske, o, fiz. Shë komandant, më së mprek? O, të faq fiz, ha, ha, ga ditu, si urle, shë komandant, ha, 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 Vatan, paja që i kënë jarëmjem, vata honë shatë t'ju e qënë, se vallohi ty të këmë, shpirë të këmë ty e ho jarëmjem kënë, vallohi, minohi, vatë t'i më shë honë të zënohi, lëmë është t'i shë të që i këmë rëtë, vatë t'i më shë karabisin e lëmë rëtë.